Lajmet e botës tjetër. Pakti. Vëllimi 41, kapitulli 8. Një stuhi e furishme të çon në vendollje të ndryshme. Në epokën ku ata që janë të besueshëm dhe ata që nuk janë e kryqëzojnë rrugën e tyre përgjithmonë. Dhe ajo që u zgjua ishte një dëshire lashtë dhe egër. Galet Revolt, ku po shkon ti? Ke në plan që të hapësh portën? Atëherë vazhdo. Një epokë e re të pret. Hey, Galet! Janë deshifruar tre letra nga varësja e babaj tënd. Kjo nuk kupton për mavët, gjysmë njerëzit dhe njerëzit. Kjo e ka një domethënie. Më lër ta shoh pak të lutem. Çfarë do të ndodh pas mbledhjes së këtyre tre letrave? Gjithashtu, edhe papaju nuk ishte në gjendje të mësonte rreth kësaj. Ky ishte informacioni i mbledhur në zonën speciale. Le ta analizojmë së bashku. Në rregull. Kjo quhet lajmet e botës tjetër? Aha. Morgan më ka ndihmuar me këtë. Është ai djali që përmendëm më parë? Hë? Ka një vend që është lidhur me kërkimin e papait tënd. A mund të jetë? Siç pritej. Është formula që na shon te koordinatat. Njëra nga koordinatat është Vanila. Vërtet? E kuptova. Unë mendoj se duhet të jetë aty ku është letra. E kuptova. Nëse është vërtet kështu? O jo! Është e pamundur të shkosh në këtë qytet. Prit pak, Galet! A nuk është mbres Leonse? Është restauruar. Është shumë e rrezikshme, unë do të shkoj vetëm. Mavët nuk janë në gjendje të hynë në qytetin drejt të cilit drejtohen koordinata. Do shoh sërish pajisjen tënde. S'ka problem, ma lër mua këtë. Gjithashtu, jam i sigurt se Galet nuk do të haj normalisht nëse shkon vetëm. Dhe kështu qeveria unifikuar caktoi Kalki Rej si shefin e njerëzve. Dhe caktoi baronin si shefin e demi njerëzve. Dhe kështu filloi rimodelimi i botës. Varto. Apo më dëgjon mua kur flas, Varto? Po dëgjoj me gjithë zemër. A do të emërori kërët e kaluar të njërzve dhe të demi njërzve në rendin ton? Shumë magji mbrojtëse, cilën duhet të nxjerrë unë? Hë? Përse e ke vendosur të helmet, Lim? Aty, ku ne po shkojmë, është qytet njërzish. Kështu që më duhet të fshe veshët e mija. A, kjo është arsyeja, Lim. Varto! A nuk do të shkosh sot në dhomën e klubit? Ato armë gjithashtu, hë? Jetë duke monitoruar, mësë më përta dhe leqa. Sepse kam bërë një zbulim tepër të madhë, vëllimi 12, kapitulli 65. Ardhja e epokës e bartësit e dritës, ka dy rrugë për të na udhëhequr. Ngjyra e zgjedhur që të të vendos të armën tonë, këtë e thot në pjesën e dytë. A nuk ka të bëjë me Varton edhe Galetin gjithashtu? Nuk je fare në vetë ti. Hë, çfar? Çfarë do të thuash? Je shumë i lumtur të lëmbac, por kjo që thua nuk ka lidhje. Ha? Çfarë është kjo? Ma lër mua. Sa e çuditshme. Çfarë dreqin po ndodh kështu? Hë? Mos te kaloni kufirin ju të mallë dhe demi njerëzve. Ne ju urdhërojmë që të largoheni më njëherë nga këtu. Në kërkoj falje, Galet, por sistemi mund të jetë përditësuar. Mos te kaloni kufirin ju të mallë dhe demi njerëzve. Ne ju urdhërojmë që të largoheni më njëherë nga këtu. Mierz!
është një bekim që njëri me klasi unë t'ju duan. Mauvët, demi njerëzit, jo as pak. Dhe kjo është e vërtet, sepse ajo që duan është njerëzit! Zdoti Brandon. Barira ndriçuese. Më lëshoni u thash. Njerë vërtet shumë e shpifur, harrova që ju një mavë, more. Sa i pasjell shumë. Mbyll dhe gojnë t'i rast ju njërzore. As mos merë një frymë, se do t'a ndodh një arjnë e qytetit tim. Ti në veri qëmë, Unë jam duke gërkuar për një letër. Apo e kupton se qëfar unë dua të them? Një letër? Si u shfaq kështu? Çfarë lloj mënyre kanë përdorur? Tani më du lufto me këtë letër në loj. Ti e një mavë si gjithë raca jote, kështu që mbaj vendin tënë. Po bra, pikërisht këtu dua të dalun. Se jam një mavë, por nuk dua që brezat e ardhshëm ta kalojnë këtë vuajtje. Dhe ky është çelësi duhur për këtë. Përsa i përket kërcënimit të mëparshëm të presidentit, unë nuk dua ta ndjek më presidentin Leonard. Kërcënime? Ju di ma keni disa terma pa lidhje. Shumë nga vdekja Luciano Parks ka një pozicion për luftetarët me kohë të plotë. Dhe presidenti vendosi të emëroj Vardo Parks dhe Galet Revolt për këta. A i dëshiron që të jetë krye lartë? Sa i pa kuptimt. Mendon se do të jem ka që bindur? Leta vendosim duke përdoru këta. Një mau i thjesht si ty, unë nuk mendoj se ka për ta refuzuar. Bartës i dritës është vërtet i guximshëm, por mos ke harruar vallë se ky është qyteti im. A ke menduar se do të fitosh kundër një mauvi? Mos u bë mendje mall, thjesht bëhu i mirë dhe dëgjo njerëzit dhe dëmi njerëzit. Le të hapim portat. Kaj hë! Fillimi i hapit. Hapi i tërheqjes. Hapi kryesor. Përfundoi radhën. Pse ai nuk bën ndonjë lëvizje? Sepse dora e letrave nuk i ka rënë mirë. Hapi kryesor. Unë thërras bladra e rësirës. Pas kësaj, unë thërras kalorës në Camelot X. Më pas tërheq një letër nga aktivizimi i efektit pasi thërritet në fush. Hapi i sulmit. Kalorës i Camelot X në sulm. Gjasti kohor. Aktivizoj letrën magjike dora e përplasjes. Unë shkatroj dy shpirtra duke paguar më pak se 5 pikë të kostos. E dija. Përfundoj radhën time. Sa i neveritshëm. Ky duket që po imiton betejën më parshme. Mund të jetë arma e tij sekrete për të arritur fitoren. Hapi kryesor. Unë thërras gjysë koki. Pas kësaj unë thërras gabunashi. Hapi sulmit. Gabunashi në sulm! Unë du të blokoj sulmi me fizat! Qasti kohor, letra magjika, fladi të rreqjes! Rritja presionit të qakut e firsta do të jetë me 3000! Oh, mos! Kjo është! Aktivizoj efektin e gabunashit! Kur shkatërrohet një shpirt, më pas do të shkatërrohet Firzar dhe Dragon Ignit. Më pas do të sulmoj me se kokin. Sakrifikoj pikët e jetës. Tani sulmoj për së dyti me një tjetër se koki, shko tani. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën, fladi i tërheqjes kthehet nga plerat për në dorën time.
Është rada jote tani. Ma tregu fuqinë e mauvëve. Hapi kryesor. Unë të ras dragojnë kalorës të krenaris. Hapi i sulmit. Dragoj kalorës të krenaris. Sulmi objektiv është ndaj purimës. Kur lufton një shpirt me dy ose më shumë bërthama, unë aktivizoj rilindjen. Rilindjen? Tani ndrysho. Dragoj kalorës perandor, Dragonik Artur. Ai ndryshoj atë shpirt. Aktivizoj efektin e ti. Kur rilindja aktivizohet, dragoj Dragonik Artur shkatëron të gjithë shpirtrat e tu. Rilindja është me të vërtet në nivelin ti, Mai. Sfiduesi është vërtet në standardet e larta. Unë ndërhesh një letër nga efekti shpatës e shenjtë të dragojit. Për shkak se kundërshtari im ka më shumë letra në dorë, unë aktivizoj letrën e mbuluar. Letra e lakmis. Kur ke 5 ose më shumë letra në dorë, do t'i hedhësh letrat nga dora. Pas kësaj, ndërhesh 2 letra nga pakoja. Unë nuk jam në gjendje që ta shkatroj atë letër. Bladra e rësirës, sulmo. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën. Hapi tërheqjes. Hapi kryesor. Unë thërras Kupidin. Si një njeri me nivel të lartë, unë gjithmonë mund të tërheq letrën vendimtare të momentit. E thërritur me Hieshi. Angela e Arkut X. Hapi sulmit. Kupid, shko tani. Sakrifikoj pikët e jetës. Tani sulmo Angela e Arkut X. Aktivizoj efektin e ti. Pas një kosto, pasi unë sulmoj. Tani përforcuesi i rritjes. Tani Kupidi dhe Angela e Arkut X do të rifreskohen. Sakrifikoj pikët e jetës. Galetit i kanë mbetur vetëm 2 pikë jetë. Angela e Arkut X, sulmo edhe një herë. Aktivizoj sërish letrën magjike pas një kosto. Është fuqia që mbron njerëzit. Eliminoj ata jo njerëzor tani. Letra njerëzimit. Do të reduktoj pikët e dragojt kalorës perandor Dragonik Artur me 7000. Më pas do të reduktohen dhe 7000 të tjera nga efekti Angelës të Arkut. Dragoj kalorës perandor Dragonik Artur është tani me 0 pikë. Tashmë u shkatërrua. E shikon tani, kjo është një letër që mund të përdoret vetëm nga dikush i niveli tim. Unë nuk mendoj kështu. Mauvët dhe demi njerëzit kanë origjinën nga njerëzit. Ne njerëzit nuk kemi të barabart me para artë si tuaj. Kështu që duhet të na bindeni. Nuk duhet të kete përsi midis rasave. Ju mauvët jeni si insekte dhe nuk presë që të kuptosh ideologjin time madhështore. Ideologjin? Ose mund të them që jeni më të ulta si insektet. Insektet thithin gjakun e njerëzve dhe mi njerëzit dhe mauvët ashtu pa dallim. Të paktën insektet që shikoni poshtë, mos i diskriminoni. Më shumë, kam respekt për insektet se sa për ty. Interesante, është shumë qesharake duke parë që po lavdëron insektet. Angela e Arkut X, sulmo! Qasti kohor, letra magjike, muri shpërthyes. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën. Gjithçka do përfundoj në radhën tjetër. Përgatit e vetën. Fillimi i hapit. Hapi bërthamor. Hapi i tërheqjes. Hapi i rifreskimit. Hapi kryesor. Unë thërras dragojnë kalorës të krenaris në nivelin e dytë. Pas kësaj, unë do të luaj pushtimin e krenaris. Shumë mirë! Kjo letër redukton pikët e Angelës e Arkut X me 7000. Tashmë ajo shkatërohet. Rilind, pushtimi krenaris!
ndryçon në botën e kaosit. Me dritën tënde të lavdishme! Çfarë efekti ka ajo? Zgjimi i madh përfundimtar hyjnor. Do të shtoj pikë dragojt kalorës të krenaris. Hapi i sulmit, shko tani, shpirti guximtar. Aktivizoj efektin e dragojt kalorës të krenaris kur sulmon. Ai heq përthamat e kupidit në plehra. Nëse ky efekt ka mangësi, do të zhvendosësh një bërtham nga pikët e jetës tënde për në plehra. Gjithashtu, kur kam 3 ose më shumë letra, ai fiton një simbol. Tashmë shpirti guximtar simboli trefisht. Çfarë dreqin, Brandon? Mendimi ynë ndaj insekteve ishte i gabuar, por unë do e pranoj këtë mendim sido që të jetë. Është një rezultat në fund. Sido qofshin njerëzit, gjysmë njerëzit apo mauve, të gjithë janë qenie frymore të cilët jetojnë në të njëjtin planet. Kjo botë cila ne po jetojmë duhet shikuar në një tjetër këndvështrim. Dhe unë do e ndjek këtë vendim deri në fund. Do sakrifikoj pikët e jetës. Kjo ishte mrekullueshme, Galet. E po duhet ta pranoj që niveli im po tërheq njerëz mbreslënës. Ajo çfarë bëri mbreslënës ishte letra. Mësuese. Mësuese? Mësuese? Mësuese je ti? Ju e njini atë? Familja Glinhorn ka punuar në qeverinë e unifikuar për breza me radhë. Prandaj unë dija shumë gjëra prej kohësh. Ai mban titullin si shefi i njerëzve. Ti më premtove që nuk duhet thoje këtë. As pak e habitshme. Pa pra. Brandon, do ta pranosh këtë dorë? E po ti... je vërtet njëri interesant. Hapi kryesor, unë Tharaz Gabunashi. Hapi sulmit, tani sulmo, Gabunashi. Qasi kohor, unë aktivizoj këtë. Letra magjike, shënimi. Shkatëron dy shpirtra. Qasti kohor, shpejtësia maksimale për valjes X. Do sakrifikoj pikët e jetës. Aktivizoj efektin e gabunashit kur ai sulmon. Kur zvoglon pikët e jetës e kundërshtarit tënd, dragoj Igni do të shkatërohet nga loja. Gabunashi është një letër shumë e fuqishme. Sa i pëstishëm. Shpejtësia maksimale për valjes X sulmon. Unë të të blokoj sulmin e Fizard. Qasti kohor, aktivizoj nisja e furishme. Të të rris pikët e shpejtësis maksimale të përballis X me 3000. Mbyll radhën. Rikthej nisin e furishme nga plerët për në dorën time. Fillimi i hapit, unë Tharaz, dragojnë herosh për thyes. Qëfar është kjo? Si është e mundur? Nuk po të dali logarit? E po, shiko këtë. Më pas të ras, plakët e demonit! Plakët e demonit, dërgoj i herë shpërtyës dhe dërgoj Ignit, do të bashkojnë forcat për një sulm! Tani është koha e sulmit! Shko! Fizard! Sakrifikoj pikët e jetës! Dragoj Ignit, sulmo! Aktivizoj efektin sulmit të flakëve të demonit. Tani ka për të shkatruar gabunashin dhe sekoki. Shumë mirë. Shpirti shkatrohet nga flakët e demonit. Në këtë mënyrë, ti nuk aktivizon dot efekte. Sakrifikoj pikët e jetës. Lëvizje për kryer. Dragoj herë shpërthyes, sulmo! Aktivizoj efektin për të shkatruar shpejtësinë maksimale.
Njerëzit si ti i shikojnë mauvet poshtë. Por mauvet janë ardhmja e tokës. Epoka e njerëzve dhe të demi njerëzve ka për t'i ardhur fundi. Unë do të sakrifikoj pikët e jetës! Presidenti nuk është këtu. Ata mauvët! Mas pa fol mua! A i djallë së non të kundërshtoj botën! Dhe këta duhet ju raportoj edhe presidentit! Kush është atje? Unë jam pasardhës i lajmeve të botës tjetër, Vizarga. Paraqitja e bardhësit të dritës është përgatitur për ndryshimin e epokës. Le të luftojnë dhe të udhëheqin botën së bashku. Varto Park.